Besa Imami, aktorja e njohur e kinemazë dhe teatrit, u shua këtë të në moshën 86 vjeçare pas një sëmundje të rëndë. Imami, me një karrierë më shumë se 69 vjeçare në aktrim, ka në repertorin e saj mbi 100 role. Ajo do të mbahet mend nga publiku në rolin e Donika Kastriotit në filmin Skënderbeu. Prerë të fundit, artistja mori duart rokitet e publikut pas interpretimit në filmin Eduard në vitin 2006, ku deputoi në rolin e një gruaje muslimane. Besa Imami lindi në qytetin e Gjakovës në vitin 1928 dhe i filloi punën si aktore në vitin 1945. Ajo është vlerësuar me titullin artiste merituar, nderi skenës shqiptare në qytetin e vendlindjes në Gjakov dhe me disa çmime të tjera. Homazhet për aktoren u zhvilluan në teatrin kombëtar, aty ku Besa Imami kaloi pjesën më të madhe të jetës. Ngushëllimet për ndarjen e aktores nga jeta e ka shprehur edhe presidenti i Republikës Bujar Nishani. Besa do të mbahet mend gjithmonë se vuri qenien e jetës së saj në shërbim të teatrit dhe kinematografisë shqiptare, duke u bërë një nga figurat më të shquara në këto dy gjini artistike. Ndërsa kryeministri Edi Rama me anë të një postimi në Twitter nënvizon: Besa Imami ishte edhe një nga hijet e larta të kohës së vjetër kur me Arturin i shijonim byrekun dhe i dëgjonim kritikat, i leht, i qoft dheu.